jo 10 herë, 20 herë, 50 herë më të përparon se gjithë televizionet në Shqipëri. Jam një njohës të gjithë që punë të mundë në realizimin e një ndërë time të madhe, që tani besoj e që të gjithë. Eci në për pas, e kujdese me klas. Nuk duat për tas, me hapir në kohës flas. As kush nuk është si ne, suksesi zbohet me fjal. Ndryshimin bone ti, se je digital. Yeah, you are unreplaceable. Yeah, cause you are unreplaceable. Just